Mos harroni vëllezër se nuk mund të shitet toka e Shqipërisë, mund t'jepet në përdorim, por nuk ka ligj për me dhënë pllum tokën Shqipëri, sepse ne o vëllezër e motra, nuk kemi tokë për vete. Dhe mos harroni o vëllezër e motra, toka e Shqipërisë është toka e gjakut. Dhe toka e Shqipërisë është toka e gjakut. Dhe Vlora o vëllezër është gjaku i zemrës së kombit shqiptar. Bravo! Është tërhequr zvarr Vlora, po kanë harruar mjerant e marksizëm-leninizmit, e harrat që e kanë prek me dorë, që kanë tërhequr zvarr Shqipërinë. Kanë tërhequr Shpërndajni ta marrin vesh, shpërndajni sa më shumë. Kanë tërhequr zvarr kur deri në sot. Poshtë komunizmi! Poshtë komunizmi! Poshtë komunizmi! Mos harroni o vëllezër se t'ja është tërhequr zvarr një vlla i mirë i Ismail Qemalit dhe i Adem Jasharit. Është tërhequr zvarr një vlla i mirë i poetit të madh Ali Aslani, sikurse edhe i akademik Recep Qoses, nderi kombit dhe nderi lavris. Ta harroj armiqtë e kombit, që edhe një zotmali nëse të bëhet lavri, i madhi Zot që u ngritet e reaguat për me i thonë stop dhunës dhe vjedhjes së pronave. Tradhtar kombi, tradhtar kombi, tradhtar kombi. Dhe ju kujtoj nxënësve dhe studentëve të Shqipërisë se tokën ne nuk e kemi tonë, po kemi të fëmijëve. Ngrihuni nxënës dhe studentë të Shqipërisë e shpëtojeni Shqipërinë. Bravo! Bravo! Ngrihuni mësues e profesor patriot e mos heshni, mos u bani mjeran, mos kileni studentët. Gjergj Kaçriot Skënderbeu do të ndjeni sot, çdo ditë. Do të kujtojmë atë çka ka bërë Skënderbeu. Tradhtia poshtë korrupsioni, poshtë armiqtë e kombit shqiptar. Këtë herë jo ndaj turqëve, por ndaj shqiptarëve tradhtar. I bëj thirrje çdo investitori në Republikën e Shqipërisë. Mos e prekni tokën e huaj, se qeverit hajdute ikën e shkojnë e nuk kanë asë gjatë të vetën. Toka është e shqiptarëve. Ju lutëm, mos miratoni kur ligje me shqipë as një plam tokë në Shqipëri. Zoti ju ruaj, Zoti ju ndëroj.